Kreu i OBSH-s paralajmëron se numri global i rasteve të raportuara dhe vdekjeve nga COVID-19 po rritet për herë të parë në 2 muaj, i nxitur nga një rritje vazhdueshme në Europë që tejkalon rastet në rajonet e tjera. Kjo është një tjetër frikë që na kujton se pandemia ende nuk ka përfunduar. COVID-19 vijon të jetë prezent në masën më të madhe edhe për shkak të shansjes së pabarabartë ndaj vaksinave. Ne po nxjerrim buxhetin e ri të planifikimit me një kërkesë për 23.4 miliard dollar amerikan për të përmbushur objektivat ton global dhe për të ofruar mjetet që nevojiten për vendet gjatë 12 muajve të ardhshëm. Financimi i plot është një komponent thelbësor i strategjisë, gatishmërisë dhe planit të reagimit të OBSH-s. Është plani ynë gjithëpërfshirës për vënien nën kontroll të pandemisë. Autoritetet theksojnë rëndësinë e vaksinimeve dhe po rrisin prodhimin, duke mos harruar ndarjen e tyre me vendet në zhvillim. Ne kemi parë vitin e ardhshëm dhe presim që më shumë se 3.5 miliard doza vaksinash të prodhohen në Bashkimin Evropian dhe natyrisht shumica e tyre do të dërgohen jashtë vendit. Përveç eksporteve, ne do të jemi europian. Ekipi i Unionit në Europë, Komisioni dhe shtetet anëtare dhurojnë më shumë se 500 milion doza vaksinash deri në mes të vitit të ardhshëm. Unë pres që të vinë më shumë premtime nga shtetet anëtare. Protestat nuk kanë të ndalur në të gjithë Europën, edhe nëse disa thonë se nuk po protestojnë kundër vetë vaksinave, por kundër detyrimit për pasaportat e COVID-19, të cilat janë bërë pothuajse mënyra e vetme për të rifituar një jetë normale.